flasim për raportet Kosovë-Shqipëri dhe të mos merremi specifikisht me kryeministrin Albin Kurti. Konsideroni që juve është në rregull që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama të përgatisë një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe që kërkohet themelohet në Kosovë dhe që të njëjtin pa u konsultuar me homologun e tij kosovar, ta dorëzojë direkt në Francë, në Gjermani, në kryeqendra të tjera evropiane. Po pse serbët Kosovës, a nuk i ka paraqitur një projekt Beogradit? Pse Albin Kurti është kaq armiqësor me Tiranën? Pra, pse shqiptarët e Kosovës duhet të jenë kaq armiqësor me një projekt Tiranës dhe serbët e Kosovës duhet të jenë aq miqësor me një projekt Beogradit? Po si nuk marrin pak shembull njëherë nga solidariteti i serbëve me njëri tjetrin? Pse qen ka projekti francez më miqësor për Albin Kurtin dhe qen ka armiqësor projekti Tiranës? Albin Kurti minimumi duhet trajtonte njësoj projektin e Tiranës me projektin e Parisit, projektin e Tiranës me projektin e Berlinit, projektin e Tiranës me projektin e Londrës. Minimalisht dhe Adveo dhe vendi jam, i cili e kam bështetur Kosovën në momentet vështira, ishte Shqipëria e cila kishte socialistët pushtet kur priti 1 milion shqiptarë të Kosovës dhe hapi dyert gjatë luftës. Nuk duhet ta trajtojmë Shqipërinë sigurisht e një projekt i Beogradit, është krejtësisht e padrejtë. A, në qoftë se projekti realisht përmbante cënim të sovranitetit, ky është një problem tjetër, por un po ju marr një shembull. Ne kemi një model të bashkëtesës me grekët dhe me maqedonësit në Shqipëri. A e dini që maqedonësit në Shqipëri kanë komunë me 2000 banorë dhe i është lënë me ndarje administrative të bëjnë çfarë të duan aty dhe të zgjedhin kryetarin e vet? A është cënuar ndonjëherë sovraniteti i shtetit shqiptar nga ata 2000 maqedonas që jetojnë në komunën e Liçenasit dhe me pa të drejtë janë darë kufit administrativ sikur janë 100.000 banorë. Tirana ka 300.000 banorë, Durrësi 200.000 banorë dhe është komunë vete, ka dhe Liçenasi, ka dhe Maqedonësit 2.000 veta një komunë. Pra, ne kemi një model të suksesshëm europian të bashkëtesës, sepse ka një problem të... A është cilja më korrekte kryeministrit Edi Rama që në vazhdën e shumë sankcioneve ndaj Republikës së Kosovës ose masave ndëshkuese që edhe kryeministri i Shqipërisë të mbajë krahun e ndërkombëtarëve duke anuluar një mbledhje të planifikuar me qeverinë e Kosovës. Pra, a do duhej që kryeministri Kurti të mos ishte në radhët e këtyre partnerëve ndërkombëtar gjithsesi, por në këtë rast të ishte me Kosovën, të paktën të ishte një mbështetje e shtetit AM, siç e konsiderojmë kosovarët?